Përshëndetje nxënës, uroj të jeni mirë, po filloj me mësimin e ri në lëndën e gjuhës shqipe. Tema e re për sot është përdorimi i presjes në fjali. Drejt shkrim. Rezultatet e të nxënit. Përdorimi i drejt i gjuhës. Nxënësi përdor presjen duke respektuar rregullat e dhëna. Dallon raste të përdorimit të presjes në fjalit me bashkërënditje dhe fjalit e varura, shkruan sakt në fjali apo në një tekst që krijon vetë. Fjalë kyçe. Ndahet me presje, rregulla pikësimi, vihet midis presjesh. Rikujtojmë. Radhën e kaluar ne folëm për pikën dhe pikçuditjen. Çfarë është pika dhe pikçuditja? Pika shënon mbarimin e një fjalie që nuk shqiptohet as me intonacion pyetës, as me intonacion thirrmor. Në ligjërimin e folur, asaj përgjigjet një pushim relativisht i gjatë midis fjalive. Pikçuditja shënon përfundimin e një fjalie që shqiptohet me intonacion thirrmor. Çfarë është presja? Presja është një shenjë piksimi që i përgjigjet një pushimi të shkurtër në ligjërimin e folur. Presja ndan ose veçon gjymtyrë të ndryshme të një fjalie apo pjesët e një fjalie të përbërë. Përdorimi i presjes në fjali. Rastet. Ndahen me presje. A. Fjalit e bashkërënditura me lidhëzat e përsëritura. Edhe, hem, as, o, ose, ja, her. Për shembull, dhe kënga kish mbaruar, presje, dhe mikrofoni ishte flakur, presje, dhe këngëtari ishte lodhur, pra ndahen me presje fjalit e bashkërënditura me lidhjen e përsëritur dhe. B. Fjalit e bashkërënditura me lidhëza dyshe, jo vetëm, por edhe, leq, por edhe. Për shembull, legomari që na ngordhi, presje, por edhe mizat s'na lën rehat. Pra ndahen me presje fjalit e bashkërënditura me lidhëzat dyshe, por edhe. C. Ndahet me presje fjalit e bashkërënditura me lidhëzat kundërshtore, po, por, kurse, ndërsa, veçse, veç, vetëmse. Për shembull, në mëngjes zgjohej që me natë, presje, kurse në mbrëmje e zinte gjumi herët. Pra ndahen me presje fjalit e bashkërënditura me lidhjen kundërshtore, kurse. Ndahen me presje fjalit e bashkërënditura me lidhëzat përmbyllëse, prandaj, andaj, ndaj. Për shembull, kishin veshur atlete, presje, prandaj nuk u dëgjua zhurma e tyre. Pra ndahen me presje fjalit e bashkërënditura me lidhjen përmbyllëse, prandaj. E. Ndahen me presje fjalit e bashkërënditura me lidhjen pa. Për shembull, ta kisha parë edhe një herë, presje, pa ç'të ishte. Pra ndahen me presje fjalit e bashkërënditura me lidhjen pa. Ndahen me presje. Kalojmë tani tek fjalit e varura. F. Fjalit e varura që ndodhen para kryesores. Sa kishte folur, presje, as ai vetë se dinte. Pra ndahet me presje fjalia e varur që ndodhet në këtë rast përpara pjesës kryesore, pra fjalinë e varur dhe presjen i kemi
të shkruara me ngjyrë blu që ju t'i dalloni. G. Ndahen me presje. Fjalitë e varura me përemra lidhor që, i cili dhe me ndajfoljen ku, kur vinë pas kryesores. Për shembull, nisen të ndihen erëra të lagështa, presje, që dukej se do të sillnin shiun. Pra, shikoni, ndahet me presje, fjalitë e varura me përemra lidhor që, në këtë rast kemi përemrin lidhor që dhe kemi pra presjen dhe komplet pjesën e varur që dukej se do të sillnin shiun me ngjyrë blu. H. Ndahen me presje, fjalitë e varura me lidhëzat aq sa dhe kështu që, kur vinë pas kryesores. Për shembull, buk s'ki shqip ngrën, presje, kështu që na u desh të ikin. Pra shikoni, ndahet me presje, fjalitë e varura, pra në këtë rast është fjalia e varur që ndahet me presje dhe fillon me lidhjen kështu që. I. Ndahen me presje, fjalitë e varura me lidhëzat në, po, nëse, në qoftë se, në rast se, sikur, kur, po që se, me kusht që, kur vinë pas kryesores. Për shembull, ne do të mbeteshim pa folur, presje, po të mos na kishte tërhequr vëmendjen mësuesja. Pra ndahet me presje, fjalia e varur dhe që fillon me lidhëzën po. Pra komplet me ngjyrë blu është vendosur pra presja dhe fjalia e varur që ndahet pra nga pjesa kryesore, po të mos na kishte tërhequr vëmendjen mësuesja. J. Ndahet me presje, fjalitë e varura me lidhëzat megjithëse, ndonëse, sadoqë, sidoqë, edhe pse, kur vinë pas kryesores. Për shembull, askush nuk mendoi rrezikun. Presje, ndonëse rruga ishte plot me rreziqe. Pra ndahet me presje, pjesa pra kryesore, askush nuk mendoi rrezikun. Presje me pjesën e varur, ndonëse rruga ishte plot me rreziqe dhe kemi lidhëzën ndonëse. K. Ndahet me presje, fjalitë e varura me lidhëzat, përveç që, në vend që, kur vinë pas kryesores. Për shembull, me hallin tim unë i mërzita të gjithë, presje, në vend që t'i kisha lënë të qetë. Pra ndahet me presje, fjalia varur nga kryesorja, që fillon me lidhëzën, pra fjalia varur fillon me lidhëzën në vend që. Dhe e shikoni që është pra me ngjyrë blu, presja edhe fjalia varur që fillon edhe me lidhëzën në vend që. L. Ndahen me presje, fjalitë e bashkuara pa lidhëza. Për shembull, verës malin e përcëllon dhe e kriz dielli, presje, pra nuk kemi lidhës. Dimrit e pëlqet ngrica, presje. Stinëve të tjera e lajnë dhe e gërryen rëket. Pra, ndahen me presje, fjalitë e bashkuara pa lidhëza. Vihet midis presjes, fjalia e varur që futet në mes të fjalisë kryesore. Për shembull, kënga e saj, presje, sado që u interpretua bukur, presje, nuk më la mbresa. Pra, vihet midis presjesh, fjalia e varur, sado që u interpretua bukur, keni pra me ngjyrë blu. N. Vihet midis presjesh, fjalia e varur që hyn në mes të një fjalie të bashkërënditur ose të varur. Për shembull, nëna u bë merak, por kur mësoi të vërtetën u qetësua. Nuk ndahen me presje. O. Fjalitë e varura me lidhëzat. Sa, që me apostrof, se, sesa, seq, nga sa, nga, që me apostrof, kur kanë lidhje me një mbi emër, andaj folje në shkallën krahasore.
Për shembull, ishte një këngë aq e bukur sa nuk doja të përfundonte. Pra, shikoni, nuk ndahet me presje, fjalia e varur sa nuk doja të përfundonte, kur ka lidhje me një mbi emër në shkallën krahasore, aq e bukur. Pra, aq e bukur është mbi emri në shkallën krahasore, që e keni pra me ngjyrë të kuqe, nuk ndahet me presje, fjalia e varur sa nuk doja të përfundonte, që e keni me ngjyrë blu. P. Nuk ndahen me presje, fjalit e varura me lidhëzat ku, tek, nga, kudo që vinë pas kryesores, kur plotësojnë foljen ose ndaj foljet, aty, atje, këtu, andej, e tjerë. Për shembull, të kujtohet si prisni me orë të tëra lajmet nga perëndimi? Në këtë rast pra, nuk ndahet me presje, fjalia e varur si prisni me orë të tëra lajmet nga perëndimi, që vjen pas pjesës kryesore pra, kur plotësojnë foljen, në këtë rast plotëson foljen të kujtohet. Detyrë shtëpie. Do të marrim ushtrimi numër 1 në faqe 249. Kërkesa. Vendosni pikat dhe presjet në vendin e duhur. Shkruani dhe shkronjën e madhe atje ku duhet. Shembulli i parë. Shembullin e parë në libër e keni pra gabim. Ju do ta rregulloni, do ta vendosni në rregull. Shembulli i parë. Nuk do të ndodh asgjë, kjo vleti si përgjigje për dyshimet e Arbenit. E vendosim në rregull. Nuk do të ndodh asgjë. Pik. Fillon me shkronjë të madhe. Kjo vleti si përgjigje për dyshimet e Arbenit. Pik. Dhe më pas do të vazhdoni vetë shembuj me radhë. Ushtrimi 2. Faqe 249. Kërkesa. Shpjegoni rastin e përdorimit të pikës dhe presjes në fjalit e mëposhtme, nga rregullat A në P, që i pam pra pak më lart. Për shembull, binte shi, presje, por ata e mbanin çadrën e mbyllur. Tek ky shembull, ndahen me presje fjalit bashkërënditëse me lidhëzën kundërshtore por, pra është rasti C, bashkërënditëse kundërshtore. Atëherë, punë të mbar,